Flasim pak për zgjedhjet vendore, shohim çfarë po ndodh në qarkun e Vlorës, ku Partia Socialiste duket se ende nuk e ka një kandidat të paktën zyrtarisht, nga ana tjetër ka shkputur çdo lloj marrëdhënie me kryetarin aktual të bashkisë, se përballë saj qëndron një parti demokratike e ndarë që ende nuk dihet se si do të shkojë në këto zgjedhje me një apo më shumë kandidat, po kështu interesant është ajo çfarë po ndodh në bashkinë e Himarës, ku tashmë ka një kandidat të Zotit Berisha dhe Zotit Meta, që në koalicion me Zotin Dule kanë vendosur që këtë bashki t'ia lënë partisë së të drejtave të njeriut, ndërkohë nga ana tjetër ende nuk kemi të zyrtarizuar kandidatin e Partisë Socialiste. Për këto, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Vlora, analistin Ergys Alushaj. Ergys, përshëndetje. Përshëndetje. Si duket kjo prag fushante në Vlorë? Ka nisur të ndjehet? Është ende shpejt për të folur për fillimin e fushatës, të dyja partitë ja përqënduar në takimet të mbyllura me organizatat dhe seksionet që janë celulat më të vogla dhe të parat të partive përkatëse. Partia Demokratike e ka zyrtarizuar kandidatin e saj, cili është zoti Justin Shara. Është një kandidaturë tipike e Partisë Demokratike, është një simbol, është një nga familje simbol të së djathtës në qytetin e Vlorës. Dhe kandidati i Partisë Demokratike e ka filluar takimet elektorale, thashë në fillim ka filluar takimet me strukturat e partisë në për seksione, grup seksione, ndoshta në pritje të daljes së emrit të Partisë Socialiste kandidatit për të filluar më pas fushatën në për në të ndryshme qytetit. Ka ndonjë emër që përflitet nga ana e Partisë Socialiste? Kush jet? Do vi nga Tirana apo do vi nga Vlora? Emra që përfliten janë emra që vetë afrojnë që vetë shpallën. Ka pa një tendencë më tepër nga deputetët aktual, por ndoshta deklarat e shpeshta zotit Rama që nuk do tjetë nga rrëdhët deputetve, i ka të requt pak nga takimet dhe nga vetë afrime që kanë bërë duke shpallur emrat e tyre indirekt për qenë ka ndërgjët arë bashkije, ndërko që ka dhe një informacion, ka dhe një përshmëri që mund tjetë një emër nga Tirana, por do të kemi parasysh që Partia Socialiste më të përse sa zgjedhjet lokale do të mendoj për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, sepse mendoj edhe përshmëria që ta fitoj bashkinë e Vlorës, por ndërkohë duhet kandidat, jo thjesht kryetar bashkije, por duhet një kandidat i cili të bashkojë socialistët, të cilët duhet thënë që nuk janë si më parë, kandidat kryetari aktual i bashkisë i cili është anatemuar nga kryeministri i vendit, ka krijuar një situatë të ndërtuar në Partinë Socialiste, ka futur një frymë të keqe dhe vepron tashmë si lidhje i pavarur në qytet. Nuk ftohet në asnjë takim dhe nuk fton ai në asnjë takim deputetët dhe drejtuesit të aktuar të institucioneve të shtetit në Vlorë. Dhe është një situatë e nderë përse i përket qeverisjes. Ergys, pse u prishën marrëdhëniet mes zotit Rama edhe kryetarit të bashkisë Vlorës? E pompoi fort, e shiti si zgjedhjen më të mirë për Vlorën. Çfarë ndodhi mes tyre? Hipoteza dhe mësimet janë të shumta. Zotit Rama të estime që ka zhvilluar dhe ive në qytetin e Vlorës, apo ka zhvilluar dhe tjerët, i ka rezultuar që të pak të në mandatin e dytë, zotit Leli të mos ishte kandidat për kryetar bashkie, ishte si a i vendosi vetëm, duke vendosur për sëri, dhe mendoj që këtu ka filluar ajo përqarja që ka nisur në Vlorë, dhe më mbrapa e ka kuptuar që zotit Leli nuk ishte njëri ujtë përshtachem për këtë punë, sepse nuk në 8 vjetë qeverisje nuk ngjiti në qytet, nuk krijoi frymë, dhe më tepër shfaqej në për qytetën për media si inspektori i punimeve të zotit Rama, qeverisë Rama që kryeqi në Vlorë, se sa një administratori i qytetit, i mbjelljes së taksave të tatimeve, i investimeve, i projekteve, dhe prisë e përcitë më shumë ambasadore të uaj, se sa të kushtoj
Lëvizje ka qyteti i cili duhet thënë që në brendësi të tij qyteti është nuk është gjendje të mirë. Ka mungesë investimesh në rrugë, trotuare, në gjelbërim. Janë vetëm qytet sot janë vetëm investime që janë kryer nga qeveria, të cilat dihen tashmë që janë logomare, unat e qytetit, bypassi. Dhe këto duket e kanë krijuar atë frymën e përplasjes. Ndoshta to ka patur parasysh zoti Rama i cili është deklaruar se e ka gjuar opinionin që nuk merrem me të vdekur. Dhe që nga ky moment nuk ka patur asnjë kontakt midis deltuzëve të shtetit vendor të shtetit në Vlor. Për të ndalur edhe pak, ka një emër të paktën që po përflitet në Tiranë si një mundësi për të qenë kandidate për Bashkinë e Vlorës, është një zonjë, Vilma Bello, zëvendës ministre, ish deputete e Vlorës. Përflitet dhe atje, apo e vetëm kene? Edhe zonja Vilma Bello është një nga kandidatët, është një nga emrat që përflitet dhe në qytetin e Vlorës, e cila është vetë shpallur apo vetë ofruar si kandidate, duke zhvilluar takimet shumë të si në teren, ashtu dhe në rrjetet sociale. Por gjithsesi, si zonja Vilma Bello janë edhe emrat tjerë qytetit, cilët kanë vetë shpallur në një farë mënyrë kandidaturën. Dhe duhet të presim vetëm vendimin e zotit Rama, i cili ka treguar që të supervizon të gjitha raste, sepse thashë njëherë që qëllimi i zotit Rama nuk janë fitoria e zgjedhjeve lokale, por duhet gjej kandidaturë të fortë që të drejtojë dhe menaxhojë qytetin dhe Partinë Socialiste për zgjedhjet e përgjithshme, sepse lufta politike do të jetë sa vjen do të bëhet më e fortë. Do të fillojë që në zgjedhjet lokale, kryesisht për votën për partinë, sepse dhe demokratët aty do sundojnë më fort për këshillat bashkiak, duke përfituar edhe nga ndarja e madhe që shkruam midis kryetarit të bashkisë dhe pjesës tjetër të Partisë Socialiste. Pra, ju mendoni nuk i intereson bashkia, apo zoti Rama mendon se e ka të sigurt bashkinë, por duhet të projektoj fitoren për zgjedhjet e ardhshme? Bashkia mendohet që të jetë fituar kryetari i bashkisë në Vlorë, dhe zoti Rama është duke kërkuar një emër të përshtatshëm, një emër të papërfolur, një emër që ka mbështetje të gjerë në qytet, ndoshta një qytetar të Vlorës që jeton në qytet, sepse duhet të themi që në 8 vite pushteti i ka konfirmuar socialistët, cilët janë postet drejtuese, dhe ndoshta duhet të kërkojë një emër që të drejtojë dhe menaxhojë dhe tash njëherë qytetin e Partisë Socialiste për 10 vjet, sepse gara do të jetë shumë e fortë për Vlorën. E ndimon në Partinë Socialiste për çarja e demokratëve? Të paktën në Vlorë, me sa kam informacionin, nuk ka deri më sot, nuk dihet kjo për çarja e demokratëve. Fakti që kandidati i tyre është pajisur si një familje simbol të së djathës në Vlorë, një familje me traditë shumë të lartë, shumë të mëdha patriotike në qytet, sepse në Vlorë shikohet ana patriotike dhe pavarësia kanë qenë shumë lidhur me pavarësinë me Ismail Qemalin, po dhe më mbrapa. Dhe mendoj që është një figurë, është një djalë i ri i cili ka një emër të mirë në qytet, duhet pranuar dhe duhet thënë. Është një ekonomist i mirë, kontabilist në sektorin privat, dhe për këtë arsye përballë tij duhet vendoset një kandidaturë e përshtatshme e mirë, sepse nuk ka shumë detaje dhe e kuptoj. Cene nëse mund të themi për ta sulmuar edhe për ta goditur. Dhe për këtë arsye zoti Rama, duke mos dashur që t'i shkojnë dëm investimet që ka kryer qytetin e Vlorës, cilat duhet të thënë janë për të dërushme, duhet të gjejë njëri i cili t'i alergjojë këto investime dhe këto investime të përkthehen në mesazhe për qytetin, sepse deri më sot është kryer shumë pak kjo gjë dhe ndoshta kjo ka qenë një arsye e përplasjes së zotit Rama me zotin Leli, i cili këtu fundit nuk ka qenë në gjendje të i përkthejë dhe të i kthejë një mesazh investimet që janë kryer në Vlorë, duke filluar që nga pastrimi i qytetit, qoftë keni parasysh faktin se zoti Rama dy tre raste ka ardhur dhe ka kryer simbolin e pastrimit të qytetit, për treguar që është një qytet i papastër. Pastrimi i qytetit. Si kanë ndikuar drejtuesit politik? Edhe ata janë ndryruar shpesh në qytetin e Vlorës, të caktuar nga zoti Rama, nga Tirana. Edhe ky është një fakt që tregon që zoti Rama nuk e ka ndoshta qetësinë e duhur në Vlorë. Kërkon më të mirën ndoshta nga
kërkon më të mirë dhe kërkon të marri sa më shumë vota, duke menduar që ka investuar më shumë në vlorë sa në çdo qark tjetër të rrethit, dhe kjo nuk është përkryer në vota. Do kemi parasysh zgjedhjet e fundit të përgjithshme në qarkun e Vlorës, ku ka një analizë kryer, që kryer pas zgjedhjeve, doli konstatimin që në Partitë Socialiste i mungonin 8000 vota në qytet. Dhe kjo ishte një kampanë alarmi për strukturat, por që analiza u la me kaqe, nuk u vazhdua më tepër. Dhe ndoshta kjo ka qenë arsyeja pas problemeve që aludohen për zotin Ametaj. Ndoshta zgjedhja e zotit Kloci, i cili njihet në Vlorë si një socialist i vjetër, aludohet se nuk ka punuar mirë, apo aludohet se i ka çuar diku tjetër ato vota? Jo, kur janë bërë zgjedhje përgjithshme, ka qenë zoti Gjiknuri. Dhe zoti Gjiknuri, para se largohej nga Vlora, që do një analist të ofishme për zgjedhjet dhe për votat, dhe aty u konstatua që mungonin 8000 vota. Pas zotit Gjiknuri erdhi zoti Ametaj, për problemet e tia që alutohet në kanë Tiranë. E kuptaj. Zoti Kloci, duke qenë një përfaqësues tradicional i Partisë Socialiste, njihet në Vlorë si njëri konsensual, njëri i qetë, njëri i shtruar, dhe është ideja për të krijuar atë bashkimin dhe për të ofruar grupet e interesit dhe njerëzit e pak kënaqur, të cilët duhet thënë që Partia Socialiste janë të shumtë dhe janë në rritje, kryesisht nga veprimet dhe nga lëvizjet e kryetarit të bashkisë, të cilat nga socialistët konsiderohen të papërgjeshme, sepse duhet të thënë, duhet pranuar që zoti Leli me gjithë përshmërinë e madhe, zoti Rama me gjithë investimet e shumta në Vlorë, nuk ka arritur të ngrihej në nivelin e menaxherit të mirë për qytetin. Ergjys, kam edhe një pyetje sa i përket betejës për Himarën. Socialistët e kanë parë gjithmonë një betejë të fortë Himarën, deri tani nuk kemi një emër apo konfirmimin e emrit aktual, ndërkohë nga ana tjetër duket se opozita, zoti Berisha, zoti Meta, zoti Dule e kanë mbyllur këtë çështje dhe kanë vendosur kandidatin atje që do t'i takojë minoritetit. Edhe për emrin e Tiranës, zoti Rama duket që ndjekur me vëmendje situatën, sepse duhet të përfundoj në një emër të përshtatshëm pra të bashkisë, sepse edhe kryetari aktual i bashkisë, në opinionin tim, ka mendimin që është i konsumuar dhe duhet një emër tjetër. Dhe opozita në bashkinë e marë do të synoj shumë për ta fituar. Dhe më tepër, betejë e marës është betejë konjunkturale ndërkombëtare, se ta betejë që zhvillohet aty brenda në qytet. Kam dhe pyetjen e fundit sa i përket Partisë së Lirisë, si paraqitet, kemi parë në zgjedhjet e fundit ka pasur një betejë të madhe të zotit Meta në Vlorë edhe si president. Pritshmëria është e lartë dhe për Partinë së Lirisë, duke patur parasysh gjithë ato dekorata që ka dhënë zoti Meta ndër vitet si president, është pritshmëria për t'i përkthyer në vota, por kam përshtypjen që i ka marrë dekorata, por nuk do t'i japin votat. Falenderoj shumë që ishe sot me ne.